Shiko, e para në vazhdim të asaj që thash që kjo nuk duhet konsideruar një smundje, po si një gjendje fiziologjike që e ndjek femrën gjatë moshës riprodhuese gjatë gjithë jetës, nga menarka deri në periudhën e menopauzës, dhe trajtimi që ajo duhet marrë është zgjat për sa kohë ajo do të ketë dhimbje, sepse siç tham zakonisht pasi ajo lind, kjo dhimbje vjen duke u zbehur ose duke u lehtësuar shumë. Nuk është se ka ndonjë medikament ose është shpikur ndonjë metodë që të lehtësohet një herë e përgjithmonë kjo dhimbje. Çdo paciente do të marrë mjekim sa herë që i vin menstruacionet, dhe jo për ta zhdukur dhimbjen përfundimisht, po për ta lehtësuar dhe për ta qetësuar atë. Pra, është e këshillueshme, nuk ka asnjë problem. Absolutisht e këshillueshme, nuk ka ndonjë problem. E duhur. Problemi është kur ato lihen në mënyra të tilla të pamjekuara, sepse këto janë të përjashtuara nga puna, po edhe nga pjesa sociale, nga E qartë. Duket teknikisht sikur grupi më i painteresuar për këtë ligj dhe miratimin e tij është grupi i punëdhënësve. Faktikisht, nuk mendoj se janë kaq të pa interesuar ose jo të kënaqur nga ky ligj, nuk duhet të jenë, sepse punëdhënësit i intereson që punojësit e tij të jenë sa më efektiv në punë. Produktiviteti, patjetër. Jo rastësisht vende shumë të zhvilluara dhe jo rastësisht edhe me shoqëria shumë të hapur dhe të emancipuara, si sidomos vendet nordike, ka përpjekje, më duket edhe kanë arritur që të kenë më shumë se sa 2 ditë pushim në javë. Ose dita e punës tjetë jo vetëm me 8 orash, po të shkojnë në 6 orë në ditë. Po. Pse? Sepse ose brënda mjedisit punës, ata kanë shumë ambjente çlodhëse. Edhe pushimi fleksibël, kështu që kam me një orë që brënda orarit punës, me sallat çlodhje, me pra mendon që një punëdhënës do pra, thotë që janë edhe ata të interesuar sepse i duhet që punojësi i tyre të jetë sa më i relaksuar, sa më i interesuar dhe sa më efektiv. Edhe neve na ka rastisur dhe e dim gjithë që edhe gjatë 8 orashit ne nuk jemi efektiv gjatë gjithë ditës. Nuk do thotë që edhe ne që s'kemi menstruacion, në ditë caktuara kur ti je ke një problem, je nervoz, e ke mendën diku tjetër, nuk je efektiv në punë. Doktor, si është mentaliteti sot? Pra, duke marrë parasysh që tabu, është një tabu për të folur, ju ka rastisur ndonjëherë ndonjë rast që nuk ka pasur informacionin e dur, ndonjë vajzë, si e shihni realitetin sot? Ne na rastisin për ditë nga të gjitha, unë mendoj që është të i kaluar ideja e fjalës tabu, nuk është ndonjë tabu, si më thënë, si dikur, kur femrat, një femër që ishte menstruacion e konsideroi jo e pastër, po themi, si që tha edhe zonja që parë, ashtu ka qenë, por nuk besoj se është kështu. Më i liberalizuar këtë mendim tani. Litet vajzat që keni rastisur për shembull. Unë mendoj se nuk është se ka ndonjë statistikë dhe nuk mund të ketë, domethënë sepse kjo është mjaft e shpesht si patologji dhe është e pamundur për të ndjekur. Po besoj që numri atyre që kërkojnë ndihmë është shumë më i madh se sa në të shkuarën, se sa para disa kohësh, po themi. Dhe në përgjithësi, ato stabilizojnë një lloj mjekimi me mjekun e tyre, me atë që ato konfidohen me ginekologun e tyre. Ka disa skema mjekimi, në përgjithësi jo çdo skemë funksionon një lloj për çdo pacient, për çdo femër. Njëra mund të qetësohet me antiinflamatorë steroid, një tjetër me kontraceptiv, një tjetër me vetëm me progestativ, me progesteron. Varet nga mosha, varet nga temperamenti, varet nga fakti është e lindur apo e palindur. Varet nga fakti ka ndonjë smundje tjetër shoqëruese apo jo, pra i merr sepse këto antiinflamatorë dhe steroid mund të japin probleme ndonjëherë me stomakun. Pra varet nga shumë faktor. Po në përgjithësi, çdo paciente, të paktën nëpër qytete dhe në qendrat e zhvilluara, kanë ginekologun e tyre, e stabilizojnë një lloj mjekimi dhe janë më të qeta. Dhe mbi gjitha një lloj komunikimi. Ai mjekim do të jetë edhe muajin e ardhshëm, edhe pas 2 muajsh dhe pas 10 muajsh. Dhe mbi gjitha komunikimi është shumë i rëndësishëm midis mjekut. Ajo që unë shoh, domethënë problem te kjo ose nuk di si do e zgjidhin ata, po me siguri që spanjollët e kanë zgjidhur, domethënë është si do diferencohet kjo, se cila femër ka dhimbje të forta. Ka dhimbje apo jo? Se nuk është se ka ndonjë diçka diagnostike 100% që e diferencon. Si do verifikohet? Çdo pacient mund të thotë që unë kur jam menstruacion e kam dhimbje të padurueshme dhe s'ka asnjë lloj analize apo makine të vërtetës që të kuptojë nëse ajo po gënjen apo jo.